Ne po vazhdojmë te programin e mëngjesit. Sot 21 qershori shënon edhe ditën ndërkombëtare të jogës, që është shpallur nga Kombet e Bashkuara. Joga është një praktikë e lashtë fizike, mendore dhe shpirtërore që ka origjinë nga India. E në ditën sot me po të japim shumë hapësirë mendjes dhe shpirtit dhe fizikut në të njëjtën kohë, do të ishte gjëja më e mirë e mundshme. Në lidhje me këtë temë në studio kam ftuar doktor Rabit Sadikun, i cili është njohës i mirë i kësaj fushe. Doktor, mirë mëngjesit dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirë së gjitha. Fillimisht falenderoj shtëpinë e madhe Televizion 21, i cili edhe qysh para shumë vite pas luftës më njëherë ka realizuar emisionin e parë ndonjëherë shqiptar për jogën. Po më kujtohet shumë mirë ato pamje të cilat i kemi sjellë edhe nga tereni që e keni organizuar ju si event, po sot ka kaluar kohë prej asaj. Në ditën sot me ish dasht kemi ndonjë organizim të veçantë për jogën? Natyrisht që sot në shumë vende të botës, mund të them në mbar botën, organizohen evente apo konferenca, kongrese, mirë po edhe ngjarje të ndryshme lidhur me jogën, edhe pse ka kaluar një kohë shumë e gjatë, gati 20 vite pas lufte. Në Kosovë akoma ka ngecje në ta quajnë këto praktikat e organizimeve të jogës dhe të fushave të tjera. Prandaj do të ishte një lutje e mirë, po qëse në të armën të organizojmë edhe ne krahas gjitha shteteve tjera të botës, ta quaj organizime të ndryshme të cilat kanë për synim vetësimin, pastaj si thatë ju, mendjen e shëndosh, shpirtin e shëndosh, trupin e shëndosh. Është një disiplinë e veçantë dhe nisur nga kjo, edhe organizimi duhet të jetë shumë i veçantë. Duhet të matën shumë parametra për të ardhur deri tek organizimi, me që duhet të jetë ndoshta i madh. A ka premisa që në të ardhmen të bëhet diçka e tillë edhe tek ne? Ne vazhdimisht po bëjmë përpjekje që të sjellim, ta quajmë kredet e jogës, sepse në shtetet ku zhvillohen këto ngjarje zakonisht vijnë ta quaj mësus apo prist të jogës nga vendet të ndryshme të botës, nga India, por edhe nga vendet e tjera të botës dhe shpresojmë që në vitin tjetër, lash zotit, të organizojmë edhe ne një ta quajmë një event të madhë, një ngjarje të madhe për të shënuar këtë ditë, ka shtë madhe cilën Kombet e Bashkuara e kanë përçafuar këtë datë që 5 vite në asamblejnë e tyre duke i dhenë ta quaj me rezolutë veçantë, e kanë shpallur 21 qershorin si ditë ndërkombëtare të jogës. Po pra është ka që viti 2014, në që mësë zgaboj. 14. Po. Andaj, të flasim për të mirat e jogës, ka format ndryshme të praktikimit të jogës, a mund në elaboroni paksa? Fillimisht duhet të them që joga është një sistem gjithë përfshirës, i cili përfshin, ta quaj, tri segmentet kryesore, si që janë mendja, trupi dhe shpirti. Fjala jogë do thotë bashkim, rreshtim, bashkërënditje, unitet. Dhe kjo fjalë rrjedh nga një fjalë e vjetër indiane, e cila ka këtë kuptim, do thotë bashkimin. Përmes jogës, bashkohen këto tri forca të organizmi, si që është mendja, trupi dhe shpirti, dhe falë disa lëvizjeve të cilat nuk janë një gjimnastik e rëndomt, por janë disa ta quaj pozicione të cilat merrem dhe në të njëjtën kohë bëhet një frymarrje shpejt nga njëherë nga dalt duke u sinkronizuar me një koncentrim shumë të thellë. Gjatë këtyre asaneve, do të thotë organizmi ynë merr energjinë apo pranayama siç i thonë indianët dhe gjatë pozitës e ndryshme të trupit, ne përfitojmë përfitimet të ndryshme fizike, por edhe me frymarjen, ne bëjmë marjen e tashuje ajrit të freskët, i cili është mëse i domosdoshëm për shëndetin tonë. Dhe thot, ka shumë loje të jogash. Në shumicën e shteteve, disa aplikojnë disa joga, për shembul, si që është joga në sport, joga tashuje në shtatzani, pasta joga në mësim, por ka një dek të veçantë të jogës që quhet joga në shërbim. Këte e bëjnë mëse shumë të në vendet aziatike në linje, ku ka nevoja më të mëdha për të ndihmuar tjetrit, sepse qëllimi kryesor i jogës në shërbim është që të ndihmojmë tjetrit. Do të tërë jeta i shkon në jogistit duke i bërë mirë tjetrit. Dhe nuk ka gjë më të bukur se sa të ndihmosh dikujt tjetër. Doktor, më thoni, sa janë të vrefshme efektet momentin kur fillojmë me aplikuar jogë? Efektet e marjes me jogë janë shumë të shpejta dhe shumë ka rezultate me njëherë që nga fillimi i praktikimit të jogës, sepse ne ndryshojmë mënyrën e frymarjes. Me njëherë fillojmë të marim frymarje të lehta, të nga dalta, sepse është vërtetuar dhe shkencëtarisht, sepse nëse ne bëjmë frymarje të lehtë,
të koncentruar. Ne do jetojmë më gjatë. Për shembull, njëri ju jeton, po e zëm, 70 vjet, ndërsa breshka jeton 300 vjet. Arsyet janë se breshka bën vetëm 2 frimarje në minutë. Edhe kaq. Ndërsa qeni si jeton 10 vjet, 12, 13, varësisht nga raca. Kjo është një shembull shumë i mirë se si ne duhet të bëjmë frimarje të drejtë. Frimarja drejtë duhet mësohet që nga klasa ta quajë parë. Dhe ne kemi bërë një ta quajë një studim të vogël në një shkollë në Gjilan dhe fëmijët e kanë përçafuar shumë mirë frimarjen e drejtë. Mësimet thonë se kanë shkuar më mirë, kanë qenë më të relaksuar. Mirë, po kjo praktikë bëhet edhe në shumë vende të ndryshme të botës, tek ta quaj klubet e mëdha sportive, pastaj në polici, në ushtri, dhe të gjitha këto kanë dhënë rezultate shumë të mira. Përveç kësaj, doktor, që thoni efektet janë të vrefshme, qoftë në koncentrim, në relaksim, largim të stresit, yoga ndihmon edhe në eliminimin e disa sëmundjeve. Pa tjetër, nëse yoga ndihmon në eliminimin e shumë sëmundjeve, duke filluar nga të gjitha sëmundjet, mirë po në veçanti largon shumë stresin, mund të largoj edhe dhimbje problemet të tjera të cilat në këtë botën moderne janë shumë sëmundjet e vazhmërisë, pastaj problemet të ndryshme fizike. Mirë po, për të marrë me jo shëndetësore, duhet konsultohet pa tjetër profesionisti për arsye se pse ai mund të rekomandoj listën e ushtrimeve apo pozicioneve të cilat duhet të merren në rast të ndonjë sëmundje. Mirë po, në përgjithësi është mirë për fillestarët që të merren vetëm për ta quaj për më shumë për efekte ta quaj fizike, sepse edhe dukja është më mirë me ata që merren me jogë, ndihmon në performancë fizike, mendore, pastaj ul plakjen, në plakjen do thotë që të gjithë ata që merren me jogë duken më të rinj. Mirë, po çka është më mi të gjitha kanë një vetëdije supreme, do thonë janë të kalitur që të sfidojnë gjitha sfidat nëse ato paraqiten në jetë. Yoga është shumë dimensionale, nuk është fe. Disa mund ta krahasojnë me ndonjë fe, por yoga është diçka në vetë, është një disiplinë e cila tani më ka për masa botërore. Po. Dhe nisur nga benefitet që sjell edhe shembujt të cilët më morët, ku keni interpretuar dhe keni dhënë leksione për jogën edhe tek fëmijët e klasave të ulta. Flisni rreth asaj se eliminon, zvoglon plakjen, apo nga dalëson plakjen. Nën kuptohet se gjitha grupë moshat është mirë të aplikojnë jogë. Pa tjetër, sepse me jogë ti duhet jesh edhe një, mund se mund them, një mini nutricionist, për arsye se do të seleksionosh, nuk do të hash shumë ushqime, do të zgjedhësh një mënyrë, një dietë, ta quaj e cila pastron organizmin, dhe në mënyrën që ti ke filluar të pastrosh organizmin, mendjen, nëse mund them edhe shpirtin, atëherë ti je shumë më i ri, je shumë më i zgjuar, je shumë më i shëndetshëm. Okay. Prandaj këtu qëndron edhe sekreti i jogës, sepse në momentin kur ne bëjmë frymarrje të thella, ne mendojmë se në trupin ton po futet energjia, po futet e mira, po futet ilaçi, ndërsa në momentin kur ne heqim ose bëjmë një frym nxjerrje, ne themi se po heqim të këqija të organizmit, siç janë brenga, melankolia dhe plot streset cilat janë pjesë e jetës. Duhet ta bëj edhe këtë pyetje, por nuk e di se sa ka vend. A ka ndonjë kundër efekt yoga? Nuk mund të them se nëse bëhet në mënyrë ta quaj të organizuar dhe në mënyrë të natyrës se disa ushtrime në fillim nuk guxon të bëhen për ta quaj në fillim të marrjes me jogë, por nuk ka efekt anësor. Natyrisht që duhet të ketë shumë kujdes në tek shtatzënat kur bëjnë jogë, sepse janë ushtrimet e posaçme për shtatzëna, ndërsa efekte anësore nuk ka dhe kjo është e mira e jogës. Nuk ka nevojë të paguash. Ndoshta kjo ndikon keq te ne, sepse ne jemi mësuar të paguajmë shumë palestra dhe gjëra të tjera, ndërsa yoga është falas. Mund ta bësh kudo, mund ta bësh në shtëpi, në kopshtin tuaj, në shumë vende ta quaj të botës, në shtëpitë e tyre rregullojnë edhe një vend, një ambient adekuat në kopshtin e tyre për të ulur aty dhe për të medituar, sepse thjesht në një mënyrë ne të gjithë bëjmë një lloj joge, meditojmë kur kemi nevojë, për shkak organizmi kërkon një pushim. Dhe mirë po mënyrën se si e bëjmë nuk është aq e profesionalizuar. Prandaj është yoga për të na orientuar dhe për të na bërë që të mendojmë më ndryshe dhe të jemi ta quaj më në nivel
ta ruajmë shëndetin, mendjen dhe trupin. Sa preferohet, sa orë gjatë ditës preferohet bëhet yoga? Po yoga mund ta bësh 15-20 minuta në ditë, po mund bësh 5 minuta, mund bësh më gjatë. Yogistët e ta quaj që janë me famë, ata bëjnë yoga më të gjatë, sepse ata kanë krijuar tani më një përvojë, një eksperiencë të gjatë dhe ata janë gjendje të bëjnë mirë, po yogën mund ta bësh edhe ta praktikosh edhe gjatë udhëtimit, në autobus, në plazh, në kudo, sepse ka ushtrime të frymarrjes të cilat mund t'i bësh çdo kund. Dhe kjo të jep shumë benefite. Prandaj është mirë që të merremi me jogë sepse nga joga nuk humb askush, nuk ka efekte anësore siç tham, po edhe na ndihmon në dhënien më të mirë, për shembull për studentët një shkatësim më të madh, dhënien e provimeve. Pastaj sportistët e shfrytëzojnë gjatë kohës së tyre kur kanë ato pauzat e tyre, sidomos sportistët elitar bëjnë. Mirë, po kohën e fundit po bëjnë edhe politikanët. Për arsye se jeta e tyre është shumë e lodhur, për arsye se gjithë zakonisht janë me, siç e shihni ju, me media, me gjitha, dhe kanë nevojë për një pushim, ta quaj, dhe pushime të gjata nuk kanë, dhe kështu që mund shumica prej tyre aplikojnë 10 minuta, 15 gjatë ditës. Ka grupe të ndryshme të cilat kemi pasur po veprojnë në Kosovë dhe japin leksione për jogën. A keni plan të formoni ndonjë shoqatë të përbashkët, me që yoga është një farë formë bashkim? Pa tjetër, ne kemi gjetur instruktorët indian, profesorët më të njohur të Indisë, cilët janë në gjendje të vinë pa lekë na ndihmojnë, por ne fillimisht duhet i kryjmë punë tona, duhet ta krijojmë shoqatën, ta quajmë yogistëve të Kosovës dhe Shqipërisë, dhe me këtë ti mbledhim gjithë yogistët dhe ata që na duan dhe me një formë të fillojmë në mënyrë aktive që vitin e ardhshëm ta festojmë vërtet si duhet, si që festojnë edhe gjitha, ta quaj shtetet rreth nesh. Mund të them që Kosova dhe Shqipëria janë të fundit në këtë listë që nuk kanë bërë aktivitete ta quaj të mirëfillta dhe shpresojmë që vitet që do vinë do jenë në favor të krijimit të një kushteve më të mira për të bërë jogë. Mirë, po kushte kam jaftë, ne mund ta bëjmë në shtëpi, nuk ka nevojë ndonjë organizim. Edhe në këto momente që jemi tani mund të bëjmë jogë. Shpresojmë të jemi këtu edhe vitin e ardhshëm, kështu që për të prezantuar eventin e madh, ashtu siç meriton edhe vetë kjo disiplinë shumë e veçantë yoga. Unë doktor të falenderoj shumë për kohën që ke ndarë sot për neve. Shpresoj mos jetë premtim sepse vazhdimisht jemi mësuar me premtime, do bëjmë më të mirën të mundshme që vitin e ardhshëm të takohemi me një ngjarje të madhe. Faleminderit shumë, kaq që kishim ishte ndruar sa i përket jogës, me që sot është dita ndërkombëtare e jogës, ne i dham hapsir në emisionin tonë edhe kësaj discipline, e cila, si që mësuat, ka efekte, të jetë nda efekte shumë pozitive për gjithë neve cilët duam të praktikojmë jogën.